son. O flamuri mai bucurdon. Ne iuzem vor că mi son. O flamuri mai bucurdon. Wow, Jeffrey. Imagino me këtë entuziazm, këtë çfarë energjie të jep kjo. Ta vendosësh këtë muzikë në kësaj, këtë hymnin ton, ta vendosësh në luftën që ka plasur tani Azerbajxhan me Armeninë. E vendosën dje në ndeshjen e Milanit. E peçmeri Milani s'mbaj dje. 2-0, bravo. Mirë mbrëma të dashur miq. Mirë mbrëma. Ja ku takojmë këtë mbrëmje të parë të kësaj jave në Fake Off. Si gjithmonë në shoqërinë e mjeshtrit, e gigantit, inteligentit. Më shkurt, më shkurt. I madhi i paparit Jeffrey. Edhe kolegu Llahaj. Kolegu Llahaj. Pra, e nisim që në fillim dhe mua pavarësisht nga ajo që entuziazmi i kësaj muzike çfarë të prodhon, por që ti vinë të këqijat e ti ngjeshën kaq keq në derë babaramës, këtë s'ma merrte mendja. Pa mirë, pra tash. Allet për njerëzit janë... Si për... Ore, ti mos ja futu, jo mua tani. A shtetë të gjenea, ja kemi këtë luftoj me koronën. Mi. Okej, okay. A i me koronën po. Me luftën Rusi-Ukrajin po. I plasi dhe kjo tani. I plasi dhe tjetra Greqi-Turqi. A të lutëm e të vremë, ma se mërë kështë. Këtë fat pati, 6 mujori i OSBE-s. Si 6 mujori është një veçare? Një veçare, më falë. Po, dhe në vjetore. Ose, a i tani thot me vete që i ziu unë, ku do mbite. Po mirë, se këtë kështë kërkuar vendosjen e armë pushimit, në mënyrë të më njërshme. Po tha, dhe ta zbatojmë, tha. I thana ta. E partin nga thotë. Se shiko, lutet, a i Azerbajxhan, Aliyev, si e ka i? E. Se a i mikë ngusht me baba e, atë, të turp. E Dorganin. E, bre. E ishte edhe kjo Joni, e. Edhe ishin tre. Ishte fotografia, ke parasysh? Tani, kjo ka fuqitit, ja, manor, mos i qëllo për mua. Shtyr, një anarë bashkëdoni prave. Le të këthemi me problemet tona se në fund të fundit ne... në fund të fundit do të nga shikonë në dere e brënda mosu nga tërë me dyrët e botës. Ma për kjo është shumë e jo. Hapja ambjenteve të mbyllura Dori Manastir Liu Nas Jaroj. Po ka shumë njerëz nuk e kuptojnë akoma se gjotë tot. Dëgjoni një qikë. Si se kuptoj? Pas më shumë se 6 muaj kufizime, qeveria ndryshon rregullat anti-Covid, duke vendosur që nga data 1 tetor të lejohet shërbimi edhe në ambientet e mbyllura. Për rihapjen, duke filluar nga data 1 tetor, të restoranteve dhe bar kafeve në ambiente të mbyllura, si edhe pishinave në ambiente të mbyllura, ku distancimi fizik, higjiena dhe mbajtja e maskës nga stafet që shërbejnë është e detyrueshme në çdo subjekt. Do të vijojnë të mbeten të mbyllura, bazuar në aktin normativ të miratuar në muajin korrik, të gjitha klubet e natës, pabe, disko, apo aktivitetet të tjera të këtij lloji. Prapë e ndërën artistët. E? Si? Pasi kur të vend të këndoj në pishina këta? Po jo, një sekunda, nëse edhe me ty nuk jam dakord. Ti vërtet je pipero për çdo gjë, po në këtë rast ja ke fut kot fare. Si, po kot fare. Po si kot? Po si mund të lejohet muzika më? Po si mund të lejohet muzika në një vend më? Imagjino të kuptosh riskun dhe rrezikun që paraqet muzika, banda, orkestra ose këngëtari. A tham neve që kjo është një sëmundje inteligjente, Jeffrey? Është shumë inteligjent, po. Imagjino ti vetë ai i bie trompës. Edhe ai fryt. Kaq do. Shko si është ajo? Po. Kaq trompa? Po pastaj. Ore, nuk e mendojnë këta muzikantët. Këta nuk e mendojnë këta dalin dhe idhen e për politën jo, po ne, po ngelemi pa ashtu e... Ore, ja, për para jetës e, është e rrezikshme. Shëndetimi të gjitha. Muzika është një armë më shumë në dorën e koronavirusit. Virus, Biles, a, këndon njeri në i këngëtar, këndon njeri... Mos bërti. A mund është ti të luash në... Mundesh? Jo. Andaj edhe, pa ma, për gjerat e tjera pastaj, dhe fati madhë që u hapën dhe pishinat, se pishinat dimërore në Tiranë është një palat e një pishin. Po si janë një po, një po. Ha, një po, një po, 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 po. E, si ishë kuan shtatat i babaramës. Me kusha. Ha? Me kusha. Nuk e t'gjove. Jo. Po, e vendosi, nuk thamë atë që e vendosën në Durrës ata? E. Barama tha do jenë drejtues politik i Durrësit? Po. Tani kur është drejtues politik, pa tjetër që ai dhe kandidatur për deputet aty, apo jo? Normal, bësh. Të nesëm e tak doli Luli,
Gulbasha dhe Monika. Ta ne do vëmë në Durrës. Nuk kaloi një javë vetëm Vlor. Babarama tha, "U troj që nga Durrës." U troj nga Durrës. He. Dhe më e bukur, po. Pse akoma ti? Jo, ne ti kemi gjëra të ashtu siç janë. Ai e ka frik Luli. Po ti e di se kush e tha këtë? Nuk e di? Jo. E kuftor. E the, e shikon apo jo? Bravo. E ka frik Lulin ai? Jo. E ka frik Lulin ai? Ai ga Luli baron, ka frik. Rama, ka frik. E mor vesh ju lajmin në fundit? Jo. Ç'a? Iku nga Durrësi. Jo nga Durrësi, nga Vlora vati në Durrës. Iku nga Durrësi. Iku nga Durrësi? Kishte po, sepse mori vesh. Do vi Basha. Urdo? Mori, u prëm nga Basha, thoni ju. Mori vesh se do shkon të Basha. O friksua? Shka të kuj dokumentat i ka originale? E, po e thasa Sali Berisha. Bravo, doktor. I papa, tani me këtë qytetari digital. E. I ka kapur gjitha, e di si shkon informacione pa jo. Si i ven. Dej pës drejti, do më thonë, pa ndodhur i dërgojnë këti që do ndodhi. Edhe mori i vesh Babarama. E. Deklaratën që tha ky. Edhe, se i trëmur, po dha një përgjigje dhe a i. E dha një përgjigje, shiko, se, ironi. Nuk jam banë, përdori ironi. Dhe se jam banë. Jo. Pra i trëmë bëshit, në i parkonë dhe deklaruar nga Berisha, kandidimit Bashë. Unë kam kohë që nuk e di faqë që faqë thotë para arsje, dhe i vetë në shumë sigerisht, dhe ju sugjeroj njësisht që ta konsideroni për moshën që ka një njëri që thjesht duhet të lën në vetmin e ti, insistimi ti për t'ja dëgjuar ato që populli thot mos t'ja dëgjuar plakut, është një fatkesi për ata që dëgjuar. Unë personalisht, në asë nuk e di që ka thëm, asë nuk e dërëson që farë thot. Shumë të rëndë e thakë, Gjefri. Ta që për ato që thonë që mos t'ja dëgjuar plakut. Qa është mos t'ja dëgjuar plakut? Këtë plakut... E dëgjoj atë, për mos t'ja dëgjuar... Ja, jeton, porë dhe të mos ja dëgjo, pra se me zi... po fjallën, po dhe porë dhe ashtu delë. Jo. A i e për typi, me rëtëlloj, mos i dilë të porë dhe ashtu. E zori, më e zori, e tha... Të madhë, po, jo. Faktik ish plakut, porë dhe mos ja dëgjosh. Po fjallën dëgjoj. Fjallën dëgjoj, ja. Ose në fakt më mirë është ti dëgjosh. Dëgjosh porë dhe se fjallët ja... Edhe me bukra se janë shumë njerën si nuk e dinë. Të kujtojt të premten në emision, ta shumë që ka vajtur tek Erdogani këj, po si pas regullave se the ti që e ka si birin e vetë. Am the kështu, po që ta quash të një ta shumë është si simbolik qëfar përbëhet, bëhet synet, apo qëfar bëhet, i the që jo i këpëre flokët e nga tronë. E nga trova me nuni. Po pikërish pra, shko që ka ndodhë në fakt. Që ka ndodhë? Shiko, e djoj prap, djoj atë që thua ti, por dhe mos ja djoj. Dhe djoj. Rama u bë synet në Top Kapi, unë informova shqiptar dhe botën që në shtator të vitit 2013. A të edhe njërë të si e sinë, u bë synet në? Në Top Kapi. Në Top Kapi qarë? Palati Sultani. O, Gjefri, imaginatë situatën, ka vajtur atia i në 2013, në thotë, doktori, 2013 i bje 7 vjetë. Pse kanë bajtur këtë fshetë? Ha? Pse kanë bajtur këtë fshetë? Po mirë kjo kanë bajtur tani e nëzori. Ja i thotë, kam thimë që 2013, thotë. Po kjo Babarama pse i ka fshetë? Pse di? Ha? O Gjefri, gjithmonë më ka ngellë në mëndje se nisemi nga ato vargjit e bukurat të Çajupit. Burrat në nëhije, lozi ku vendojnë, pika që subije, se nga gratë të rojnë. Tho shë Çajupi. Po thonë që është ndruar tani. Gratën në hije, lozi ku vendojnë, pika që subije, se nga burrat të rojnë. Dhe më thonë, se kanë ndryshuar korat. Se më para, në qofë se shikoje, burri i këte një 5 metra para, a 10 metra, dhe grua e mbrapa me edhe të dërrut në kurizë. Sot kanë ndruar. Bërë dhe qorapë. Burrat janë bërë dhe një koqirë është pje. Qarë më bërë? Një koqirë. Jo, jo. Burrat? Burrat. Po, ti nuk gatuan vetë ti. Gatuaj. Je një koqirë ti? Unë jam një koqirë ishkëllqyër. Ishkëllqyër.
po unë që bëj papare? E ti ma koma mi. Unë dhe laj dhe dyshemen. Unë jam shumë një koqirë. Po si, po ti duhet të marrë shembull. Po pra pikrish, pra ndaj po them që pse me pa tjetër do më da ke namin më shumë gratë që ato janë më një koqirë se burat. Ti si me ndonë, kush janë më një koqirë? Gratë apo burat? Si regullë gratë po dhe burat. Ba ma thua e ta mamë se më di që burit dhe tani. Burat po dhe gratë. Do më thëmë. Të dëgjojm qytetarët më mirë se ti je as miq as pesh. Dërguam Sonin dhe tham kush janë në koqir? Burrat apo gratë? Dëgjoj. Kush janë më në koqir? Burrat apo gratë? Ço mendojnë qytetarët? Burrat. Ju çfarë doni më? Sa në koqir jeni? Sa në koqir jemi ne? Ato që e kanë shpirtin sulmues për punon punojnë. Po ky brezi socim është skandaloze. Ti për shkak me çfarë ndihmon gruan? Unë ndihmoj në shumë gjona. Lavatriçe? Po, shumë gjona një mojë. Po, ja lani këmët për shumë? Ska lidhje për një koqirin kjo. Që ke punit fare, të shi, nuk i qunë vetëm burra, po arritë me la këmët gruas. Ja. Nuk hymë ke burrat. Ja. Aspektum. Hymë ke b***at, më falë për shprejën. Sa një koqirë jeti? Qa jam unë? Një koqirë. Një koqirë? Ku i shëri, jetë ali? Një që është më një koqirë? Pyjtë e thjeshtë. Në vërte? Pa. Kush është më një koqirë, burri apo gruaja? Si gjithmonë gruaja. Gruaja, a? Pa, pa. Nuk vetë për shumë të doni që tishtë dhe burri? Pa tjetër, si s'dua. Ajo është plus pësaj. është një plus i madhë. Sa plus e shënon burri juaj në këtë aspekt? Pes. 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 Qa bën konkretisht? Qa bën konkretisht? Ato gjyra dhe veda i mbulon. Gjellën e bën? Jo, ja, s'bët lafë të quna. Që gjithë? Gjithë më shumë? Jo më shumë. Jo më shumë. Unë të grava. Unë të burë. Krevatin për zjo të regullon? Krevatin e këmë lënë e unë pa regullu, jo aji. Bashkër t'juaj, është një koqirë? A, vdekur. A, këpta. Ju jeni një koqirë, ma mërmande. Po, djede jo, gratë janë. Djede jo. Gratë dhe burë, si me ndonë? Pe, dhe burë ka. Ka plot edhe burë. Ka dhe burë, a? Ka, ka. Ju keni qenë knaqë i kishin mira kontra ti, dhe s'kisha në një problem. Me qërë ndimoni për shortën? Qërë ndimoni? Me gjitha loje qërë kaja për të ndimoni. Me gjitha loje? Po. I lani robot? Jo robot, jo, i lani lavatriqe. I vendosin lavatriqe? Po, i vendos. I vendosin? Po. Dini ti i lani robot me ngjyra, robot e bardhë, robot e zezë? Po, e kaja, ka lavatriqe vetët. E kemi mësuar, e? E kemi mësuar. Masajji, bëni për shortës? Jo, shtë ne Por një poezi ose për ta vënë gjumë në këngë në gjë ndarë? Jo. Kemi nga ato, shkojmë televizor. Vetëm televizor. Televizori më shumë më shos hyr. Ç'a përfshin tani kush jolliku jot? Ne jemi pensionistë vërtet, ti u rrin shtëpi, bëj punën e vi. Kur çohesh mjes shumë rregullon krevatin? Ja, s'rregulloj jo, i kam bën tjet. Kush është më Niko Qir, burri apo gruaja? Unë them unë. Po bashkëri nuk ndihmon? Rregullon krevatin për shkak të përzihet? Absolutisht. Kur? Asnjëherë, po pasim pardon se grënë një merë ato thërimet? Atë sotë nuk e nërë. Atë sotë, zboka që fare të më. Atë sotë të shfare. O ka dhe bëshja një koqirë. Ku e ndimon ti, në cilën pjesë bashkëshorte? Pasoj vendin e dyqanit, ruem, laj duar me sapu me luks. Ruem që është rëndësishme? Ne me i shkujtë dhune i gotër aki, dhume i kave të apim, dhe kartësëm shpisi, kësa nuk njetë. Nuk sion shumë? Nuk njetë. Edhe kështu që të qeni kështu ligu jemi në burët. Gratë janë, sigurë. Gratë janë, pa, pa. Ju nuk jebë një pak dorë? Ja, të kërë, që ja. Nuk jebë dorë fare? Ja. Kur mbaron të ngrënë, nuk e lanë do njëherë pjatën? Pa, i lajë, i lajë. Duhet me ndimu? Pa. A i në zënë njëherë për shumë për ujë në dushit? Jo, kur së janë zënë. E me ba mu zënë, ja prugën. Femërë është forcë madhe të ka. O, një e kiqe do mëzdoshme. Ruaj ka fëtë qëjtonin shishe. Ta themi lave popullore. Poplit të të qurë. Gruja është hoxha e notës. A ke qardër? Ta te s'ke veshi. E në të të themi gjo, mëse shkujti. S'ta japë të të. E në shqipë, për mu e shkujti. Ja, kuqesi. Mire, të përshpërit, të përshpërit këtu. Da më thënë, përsëri ngelen gratë, një ka qire. Atere, fitojnë gratë. O që frise, gjithmonë kam dashur e të pyesmi fjallë.
Çfarë është abonimi për ty, si koncept? Dhe këtë s'di? Nuk e di, për kokën e babit. Abonimo? Abonim, se ti ke qenë në Amerikë për shkakun, po. Merë një gjë? Po. E përdor. Po. E përdor, sa e përdor, s'të pëlqen. Vetë e kthen. Në Amerikë për shkakun. Po. Edhe makinën. E me dhe merë. E përdor? E përdor dhe vetë e kthen prapë. Po duajnë të re. Ja, kjo është e tëra. Po, pikërisht, Lord Jeffrey, se nuk ta bëra kot pyetjen të provokova. Sepse njerëzit akoma nuk janë të qartë të kuptojnë. Këto fronde e Kosovë me ujë. Duke e pas çezmën në shtëpi, nuk ke pse të mbredhësh lart edhe poshtë. Normal, un kam kohë që kam bër. E ke vendosur? Po si. Erdhën ata ta vendosin. Po si, vetëm tash i vetëm ble vetëm filtrat. Filtrat. Unë e let. 120.000 lekë në vit. Pa, po. Ose me mujore, po, i bëj diçka më. 1150 lekë. Po, po. Kam shpëtuar, po them, kam shpëtuar. Edhe ujë, ujë, jo ujë. Edhe montimi biles është shumë i thjesht. Po. Erdhën ata, e vendosën tek mua. Pastër, steril, nuk di çfarë të them. Biles, në qovë se do që ta montosh impiantin, merë në 067-20-20-503 të vinë ata, të vendosin bërna 24 ore një montim të jashtë zakonshëm. Dhe ti, në përmjet e Kosoftit, shion ujin e mrekullshëm. Sepse, e Kosoft të ndjek ty. E Pandaj, pa? E meritoni doli. Faleminderit e Kosoft që mbështet fake-off. Shkëputemi për pak momente publicitet dhe ritakohemi sërish në pjesën e dytë. Avazi. Papa zi, ku që zi, jam unë dhe ti, ku që zi, me një zemër kemi sot, o flamuri më i bukur bo. Me një zemër kemi sot, o flamuri më i bukur bo. Jeffrey. Ha? Qa do bësh me lisat e hapura se më vdik që më more frymën pak lufta në Rusi-Ukrajinë, pak lufta në Azerbajxhan me Armeninë, pak gati për të plasur Turqi-Greqi. Të merrem tani dhe me lista ato, Jeffrey, po më plasë njëri. Ki pak më shirë njëri. Po si do hapen se nuk po e marrin vesh njëri që do me thënë u hapen? I shkrojti opozita. Po ti the që do hapen duke u mbyllur. Pepe, do mbyllen duke u hapur. Si si? Do mbyllen duke u hapur. Për shembull, do vër 10 të hapur. 130 të mbyllur. Nejse, pari të parlamenti, unë ditë të them që në 30 vjetë demokrasi të quajmë, të shtetë të ri, gja me bukur kam dëgjuar në zhvidimet e brëndshme të partive politike, ishin këto zgjedhjet e partisë demokratike për kandidat për deputet në si pas qarqeve. Fantastike ishte. Një të vendosur listat atje, këta janë kandidatët, si pas propozimeve të antarve, ja, fjall, merë aty, pam, pam, ikën ca emra, që s'ta merë të mëndja. Si ikën? Ikën, sfituan. Jore. Të betoj. E tani do betë edhe e seleksioni tjetër, po ajo betë këtu lartë tani. E bërë këshiri komtar, kryesia, këta. Po që, faktik ishte një model shumë i bukur. Këtë të bëjtë rama, pa rama e këpa. Se po bëjnë shumë lojra, se po bëjnë shumë lojra që çdo gjë që bëhet në këtë paketën, të afusin këtyre performacionet vogla politike. Këto partit të vogla. Si që është për shumë që godasin këtë opozitën e re parlamentare. Po gjyna dhe këta. Janë futu këta tek një nisma thurja, ku di unë qaj kanë në fjallë, po... Thurja. Në? Thurja. Nisma thurja e marve. Ashe, dy viza këshmi. Doli Ralf Gjoni. I djojë që a u thabë ja? Mirja u beri. I djojë për ja? Mirja u beri. Po të djojë të adjonit të tjerë. Shqy që a i tha, shikoje. Lere, ja u... Shikoje. Dhe, ajo që më pëlqenë është se tani vinë propozime në minut fundit për të pasqyruar ndryshimet kushtetuese në kodin zgjedhor. Kjo është tani metal... Arqilen apo Gjemilen. Më falni për analogjin. Wow. Zoti Manja, e di që më kujton mua kjo që po bën juve sot për ta kaluar tentën edhe për t'i bërë gjërat këshu, fëtë fëtë. Më kujton ato filmat e Raç Kapurit dhe ato asamblet e meshkujve dhe të grave të filmave të Bollywoodit indian me ato valet me dajre, me gajde, e me fyel në unison të plot. Nuk ka si asamblet indiane në unison të plot. Dhe sot ju jeni në unison. Në unison të plot me ata që janë jashtë për të solidifikuar sistemin e vjetër. Jemi paka shumë për analogji si ai seriali i famshëm Game of Thrones, Lufta e Froneve, dhe puntata e parë që quhet Winter is Coming, dimri po vjen. Bukur e tha. Kjo është e vërtet.
do dali gjitha ajo që kam parashikuar unë, që ne në pranver, pra në prill, në fund të prill, do kemi një qeveri social-demokrate. Ose rilinda se demokrate. Mirë është për fatet e poplit. Jo. Pasaj që punga, punë e madhe se nuk... A? Të tjerët më. Po mirë, qëfar kupton ti, Jeffrey, se tani ka umbur dhe kuptimi fjala tërmet. Se ne kam pasur dy tërmete, 21 shtatorin që kishin për vjetorin. Edhe 26 nëntor tjetri. Oh. Ishin njëra bababababam. Oh. Po ka humbur konceptin fjala tërmet. Si ka humbur? Ka, se e kanë marrë votimet. Po? Oh. Kur numërojnë votat, që futen këta në të me fjallë të tunde, në votanave, që rezultati të tunde si tërmet. E këtë johatë tërmet, tërmet! Tërmet politik pra. Dhe kush është babai i këti tërmeti? O është gjignuri. Gjignuri? Gjignuri. Pse? Dhe i parlament, shikoj si e kam mbrojtur. Pa ma, për qenë, zja shi si i qertë, i hapur, i pastër, pra po në nga liqe. Gradita ra, se ndori një gjallë e madhe, ndodhi një tërmet politik, karakterit ndryshoj kushtetuta. Pa. Se e kanë qe fjallin tërmet, pra ndaj e këtemi. Pra, tërmeti politik që do të topë ndryshimi kushtetutës prishin një traditë. Prishin një traditë, do të thotë që natyrshëm, ligji zgjedhor do të respektoj ndryshimet e tjera. Kjo më thash për natyrshëm, një provokim, po njerëzit inteligjent nuk janë provokim. Kjo do të thotë. Në gjë të s'ka gjë. Kjo tregon që fjala e tërmet politike ka dimensione të shumta dhe edhe ata që do donin të vishin pjesë të lutur. Mirë, lëvizje tektonike politike. Kjo do të ishte. Kështu që nga kjo pikpamje, çfarë duhet të them? Të thash që nuk të qesh. Çka? Ti më thua se mua ku do të qesh? Po pse qesh? Qesh apo se manja do të bëj? E ndruan dhe kushtetutën? E ndruan, e ndruan. Jo, më duket se e shtyn deri në 15 tetor. Tani do më tregosh sa sekrete nga ato të tuat, nga ato që si ke bër. Boll të kam thënë. Ha më pa, thuaj vetë. Ta mbyll emisionin. Hajde po. Pa pra do të vare di ku çkallë mund të jetë. Drejtuesit politik që zgjodhe me Baba Ramën. Po. Je kënaqur ti nga cilësia e tyre? Të drejtën, po të drejtën, ma mos morot allo, si ato kurbat e... E bera pak të nëzituar. E bërë të nëzituar. E bera pak të nëzituar. Kërë bërë të nëzituar e ke bërë këshu. Si. Po që kisha dhe pun tjetë. Po se mos vetëm ti. Ja. Po me vetën të ne, je i knaqur? Me vetën ti me. Asë njërës këna që ju me vetën. Me vetën, asë njërës. Po nuk je vetëm. Jo. Nuk je vetëm, është edhe Baba Rama. Si. Papa të gjoj. Si po shkon përgatitjet për fushatën? Po pse për çdo mbledhje të punën e Partisë Socialiste ju sjellin Arxhoni Koktu? Si po shkon çfarë? Si po shkon në përgatitjet për fushatën kryeministre? Dhe cili qarku që kërkon më shumë vëmendje nga ana juaj? Ne jemi në punë të përditshme dhe është koha për të intensifikuar komunikimin me njerëzit edhe për të intensifikuar edhe punën që të vazhdojmë të përmirësojmë marrëdhëniet mes institucioneve të pushtetit qendror dhe lokal në bazë me qytetarët. A jeni të kënaqur me punën e drejtuesve politik? Unë nuk jam asnjëherë i kënaqur as me veten time, lëre më me drejtuesve. Por sa është i kënaqur me veten, shkoj kur të heqi veten ky. Apo s'e jot veten, a? Jo. Çfarë është kjo? Ba? Ben autokritik, po jo, pse ta jesh? Jeffrey, ti do të bëj një dhuratë drejt për së drejti në emision. Faleminderit. Jeffrey, unë për ty kam bler një yll në qiell. Çfarë ke bler? Yll. Yll. Një yll në qiell këtë tutje ka emrin tënd. E meriton. Të falenderoj shumë. Asgjë, të lutem më bëj me dashuri bëra. Po ta di sa kaq. Sa lek? Kush ma blev atë? Hyllin, pa nuk të rrëve, se dhurata asë të rrëve. Të lutem, aman, konë. E bleva të nasa. Mos ma ke bler këtë lire dhe bje qante. Mos bje hylli. Po jo, se kështu e në modë kjo tani. E pa mi. Ja nuk e, nuk e hylli parë që i gëndur në qërë. E qarë thanë ata kër i the nasës që e dua për gjevo? Kemi Amerikanin të? Ata më thanë që jo. Kemi dhe një këshuta që paguaj një merë dy. Po jo, i thash, nuk e dua kështu, i thash. E dua në kokë, se nuk pranova uli e qmimi. E mi. Sepse po ndi që rëndosha mas i ka ndruar kohërët edhe kemi ngellur në mrapa, që po blenjë njëzit tyje. Kishte ditindje në Greta Korçi dhe normale, ja urojmë me zemër ditindjen, por kishte një dhurat e veçantë, thoshte. Kjo dhurat më gëzoj pa fund. Tashme një yll në qiell mban emrin tim. Faleminderit nga zemra.
Edhe i tham zonit, pa din jene për qytet pjeti njerëzit ore. Qa do të thot kjo? Të tërduan, mon. Ja? Të tërduan. Të tërduan i blini një, dhe gjojnë që. A keni menduar t'i bëni ndë njëherë dhurat një yllë të dashurit, të dashurës, burrit, gruas? Qa t'i bëjmë ne mërja, gjene gjopër t'bone, ne gjene mërdhim gjithë. Ka lek, he? Aha. Yhet, yhet, lartë në qelë, kanë filluar të shiten, do t'ja bëni të bërshortit dhurat një yllë? Pa Igor, qa dhe t'ashtu t'ja bëni në dhurat e 60 vjeç. E kuptova, vetëm kur kari një ja vlenë t'u ati, he? Yllë jonë është përënduar, dhe një. Një të që jezit të ti? Po. Kanë të të më ushitë, se ke marrë veshë? Jo. Ja, asë i herë në botë. I ke numëru në i rjutë? Asë që nuk numërohen. Numërohen qimet e flokut? E këpër. Pra ne të të bëjë. Që yllë i ka fillu më ushitë? Një jutë me shëtë nasë, allë. S'ke pa lajme ti që bëhet? Jo, s'i kam pa. Shkon atje, i shef yllë nga afër, zjedh një yllë, Ti do t'ja bëni dhurat bashkëshortit përshkrim, që se t'i ofrohet mundësia? Po pa tjetër që do t'ja bëja. Ava. Do t'ja bëni një dhurat të dashurës? Me një tje, po nuk u kam. Si? Nuk kam të dashur. Nuk e? Jo. Mi, kur ta gjesht i dashur, t'ja bërë dhurat një yllë? Po. Mi, më që zile? Yjet lartë në qelë, kanë filluar që të shiten. Ju do t'ja bëni bashkëshortit të një yllë dhurat. Po pa tjetër, pse jam? Cili një yllë përshkrim? Që të kaloj sa më mirë. Që të kaloj sa më mirë. Po. E kam edhe më të bukur se aq. Po ku do të fusni yllin kur ta merrni? Si do ja jepni në çfarë? Ah, te ato inshallah nuk është kismet, po ku bien yllët e gjithë në tokë, në qiell. Çfarë do t'i bëni si dhuratë bashkëshortës? Unë dhuratë sa të kemi usi. Me hongë me pi, në bijuteri, në triko, në pashpust mira, aq. A ke marrë vesh, yjet kanë filluar të shiten, yjet lartë në qelë. Do t'ja bëni të bashkëshortës një yllë si dhurat? Po syre, një yllë të bukur bire. E që ndonjëherë me bashkëshortën shtrirë në bar ose në lëndin dhe kene numuruar yjet gjatë natës? Po, ku kemi qalë të ri, po, kishim i bukurit, bukur shqipshim yjet, e i thosha e gruje i posi yllë në qelë. Ato yllën dhe shi bashkëshortja ka shancin të ketë ndorë. A, po. Në ka bëni dhurat, po, syre, jo. NASA ka filluar të shesë yjet. Kush? NASA. Yjet që janë lartë në qelë. Ju do t'ja bënit bashkëshortës për shumë dhe t'uaj një yllë dhurat? Ja, ma e. Dhe bënit bashkëshortës dhurat një yllë? Pse mos t'ja bën një yllë? Ato gjera ylli pozitivë është nuk është negativë. Po kushtoni qik shumë? Urdo? Kushton pak shumë. Tani kushton si mas gjepit, do të marrë një jullë të vogullë unë. Një jullë të vogullë? Po, jo e të madhë. Bashkëshortës jullë të madhë apo jullë të vogullë? Po të madhë, se bashkëshortës e të madhë. A, ra? Unë nuk blej për vete, kam frikë se bije, se porzojnë u jetë. Po me ti më të marrë si të vogullë? Po sa bëj vogullë të jetë, aq më shpejt 30 nga 12. Ka rrezik, ka rrezik. Fala shumë Magronit, se është miku jonë shumë vjetë, e shofim shumë vjetë, është një artist nga më të mirët, edhe i uroj shëndet. Ja, po, kja, edhe ju. Të pesha ka. Se qa së bëni jore, qa së bëni jore. Respekt. Ja kuqesi, kuqesi, ja punë të ti. Nëjse, kjo... Të vogël ma ke marrë apo të math? Në Gjefri. Po të thash o buri dhe, si mund të mirë atë vogëllun kur triqet nga yjet e tjerë? E, bravo. Ta mora të madh, pjullin, që kur të bjerë... O Gjefri, ore tani, o Gjefri, ore një yllë ka emrin tënë tani, ma më qa kokët tani. Ta thash, e shikon atë yllën atë i lartë? Yllë atë, a i është Gjefri Zeneli. Në shumë, o cili nga ta. A i pra i majti, a i majti, a i andeja, a i yllë i andeja. E pa api këta të tjere të një. Si ti hapo burë dhe tani, shikoj, a yllë i qesh atje. E, a i është. Jo, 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 ky, këteja, këteja. E, ky. O Gjefri. Mos është ky që e televizi pak, jo. Po nuk, o Gjefri, a i yllë atje. Ka që një nga, po një nga ta e ti, o buri dhe o ti. Duke falenderuar kolegu Llaka për këtë dhuratë kaq madhështore që më bëri dhe jashtë përblefsha në të tilla gëzime, ju uroj një natë të bukur dhe të qetë. Jashtë përblefsha me yje. Ma e thamë shumë yje. Kënaqësi e madhe për mua, faleminderit që do ma vlesh yllin. Mirupafshim. Natë e mirë, mirupafshim, mirupafshim. Me yje prap. Kuqezi.